Spandoli në ditën e fundit të kampionatit. Brisht po them kështu. Nodhi ajo gjë që nuk duhet nodhi. Më ka shumë keq për çka nodhi. Ju jeni gazetar, ju i keni gjithë kameramanët në pallatin e sportit. Ju mund të shihni gjërën komplet që mëra pa aktivitet, mu mi kanë dërgu, i kanë pa gjitha. Unë jam manit për gjeset e tarnjerit Tiranës, sa të bërshati. Ishte turp, a i të vazhdojt. Një kohë që kombinati përshuat e shumë mirë. Bile pat edhe një provokim ati bëksirit durësit nga Tiranë, pat një provokim mas humjes që ju drejtu poplit me gisht. Ofendim, edhe kalej në heshtje. Kombinati Vllaznia ke ishte siguru me 5 kampiona që ish heret, përndej ata fillon e sërnimet, se mendoshin nuk ishin shansë ata me fitu në eshet e Kajoshit, në eshet e Christian Dems, që ata ishim në formë në matë mirë, se ata pretendojnë për në kampionat botënor me bo të mirë në tëne, me në lësën hysin që ishin pa diskushën. Edhe ata e atësarune. Ata vetëm një diçka duhet me pa kameramant, me prëmë vetëm momentin e dhënjes qumjes dorës të Kajoshit në rëngë, me vendimin e gjyqtarisë anësore. Gjyqtari kryesor nuk ka asë një lojë sa dërsh të shkosh e t'i thush t'i bashkë presion, nuk mund të morën asë i vendim, se aty janë shkru letar prej gjyqtarëve tjera anësore, ka nërë letrat aty, nuk mundet me korrigju letrën e ati tjetit. Edhe ne vetëm vendimin vetëm që në flamurin. Kënë është vendimi ti, nuk i bëtë presen ati me këthuj vendimin. Vendimin e kanë dhënë gjyqtarët anësorë. Edhe në momentin që ja qutë dorë Kajoshit, Alban Beqiri e ka përshnet Kajoshin, e ka rokë, ashtu fërplej si bëjnë boksierat, edhe ka arë në ka dhënë dorën edhe ne, të njerëve. Në kohën kur kanë dashë mu da medalit, Bushati ka shku ka bëtje debatit e ti të gjyqtaria, i ka tërhekë. Bëksirën e ti e ka ullë poshtë, nga rrimu pa marrë medaljen. Këtu ka fillu, këj moment ka fillu, ka arë të unë Bushati, ga thënë me qartë e ti e që bëndë e kësir, ashtu prej rëvullimi, kam thënë, lune, kam thënë, iki, kam thënë, se nuk është moment këj për me diskutu na, dy këtë punë. Nuk marrën vendim na, e kanë marrë tjertë. Pra ndi këtë punë të të diskutu e më rapë, a i ka, iki, më sëni, janë asëru të antifosët i Tiranës janë nullë. Në rëngë, në poshtë, në parket, nga tifozë e shkodhe i ke pasë gjithë në tribunë. Atër, Bushati që e keni të filmume në gjitha pamit e keni të filmume që e ka shku të tifozë. Dikur që i paska thonë diqka, nuk e muhej që mund të keni folë në i tifozë, në i fjallë, aja është këthy, i ka shatë tifozë e që më thadë me rëpë shpirë dhe me të në gjatë, ata kanë kenë në shkallë, ata e në sëru. Por në këtë moment firë kanë nërhynë ata vlasën e ta që këndë, kanë nërhynë së Gullbulli, që kanë nërhynë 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 nërhynë, ja kanë marë përshatin që mësë mu ba viktimin në gjarës. Edhe keqë, në atë kohë në moment ka hinë policia gjithë që është qëtësu. Policia ka kenë jashtë palatë, se nuk ka drejtë policia për me hinë mërën palatë. Kur bat një incident, lej më rohet edhe vinë, kanë arë, shpejt e kanë qëtësu, s'ka pasës një problem. A i ka marë ekipin, ka ikë. Nuk është hera parë që i ikë prej aktivitetit sa të Bushati. Ka brektisë aktivitetin e kuksit. Ka ikë, jam lutëm, këtho, se në shtërë. Ka marë bëksjet e ka ikë. A i e ka bëllë njëherë para disa vite, po në Shkodrë, ka marë ekipin, ka ikë, ka brektisë aktivitetin. Jena vunë të në tërë, mos ja bënë Shkodrë e shkëtë. A i bëni dhe kësa i rralë. A i bëni një veprim që a i penalizej edhe bëksjet e ti. Për shumë dhe ishe një djallë ri, 19 vjeçarë i Tiranës, të atë një kërëmë që e do të delë të kampion. Ja heku me djallën e ti ishe. Mund të mërë të barmeta, mund të mërë të edhe aji bukësire tjetër me demin, mund të mërë të aji minisurë, mund të mërë shëndonë, për i privej me edhe ta bukësire. Aji moralisht duhet përgjithë para bukësire që i privej. Gjithë shau qëtësu, kampionat i vazhdej, normalisht, se ik një ekip, aty ishin studenti ishte, ne ime vazhdu aktivitetin, Vlona ishte,
fieri ishte, pra vetëm ky iku. Nga aktiviteti, gjyqësaria ikën, dy gjyqësar metën, katër gjyqësar, dhe morën në vendim si mas rregullorit, nuk derë kundërshtarit, qohet dora. U banë, u danë kupat, më i mirë, më shëllë, aktiviteti vazhdojnë normalisht. E kapi shumë shpet, situatën e kapi në dorë policia që nuk pat asnjë problemit. Edhe kombinojnë, ndodhë gjithkund, në hynë policia që qënë situatën. Po të shi me, na kanë shua, ne na kanë hinë në rrëngë, kjo e prane dhe vetë sot, që na kanë hinë në rrëngë mërën tifozat. Mush parketi i palatit Farije Hoxhit me njerës që kishin ardhur aty, edhe kanë hypë në rrëngë. A ka pas një tifoz në Shkodër që ka hypë në rrëngë? Absolutisht jo. Kanë ardhur, kanë protestuar i fije pak të ashtu, kanë ikë punë vetë, para vendimit. Nuk, kjo që ashtë, Ai e ka marrë goditën kur na shku me 5 kampionë ai Alaskës që zjerë asnjë, edhe kampionati për Shkodër 100% drejt Vllaznis, atëherë ai gjeti një moment për ta asaru situatën, ja rriti qëllimin, po ai dëmtoi boksierët e vetë rrafë parë, dëmtoi edhe vetin, unë kam thënë në studi tjetër, ai djalë, pedagogën, për do kohë ai ka nevojë që kesh ofër një shok ti psikolog, që të sot ti shohin qëtësisht edhe hirë neshet këtë si ka përvus situata e kur që ka provoku, edhe dalë të kërkojnë aty në tifoza që i ka asha pa drejtësisht, se i ka asha gjithaj, nuk ka asha një që i ka ofendu, gabim, edhe i por tifozi të shajnë në kërë, nuk mund është me shku. Ju e dini edhe një kampionat në Spanjë, një futbolist ka bërë me gishtë publiku dhe adenu rënë me publiku, nuk mund të matë shti me publikun. Publiku është tifozi, janë për momentin janë tifoz, janë qmenën, bëjnë pa gjithësa, në pëjshojmë gjithëkon, që nuk e dhejtë me shku me qajeti. Herkulia, që mu përbalë me të në tifozëri, thotë, ja kanë pas thika, ja kanë pas me dhe rrë, për që kanë arë dhe me hi me thika, me armë, në pala, për qëfar nevojt kanë pas, për që, kanë kënë luft me kënë. Më vjenë këtë që po acarohen tifozat e Shkodër, edhe në futbol, po më vjenë këtë që po acarohen dy partë, se kush i acarohen tifozat e Vllaznis me Shkodrës, dykur tifozat e Shkodrës me Vllaznin, në stadiume kanë po nejë që tanë bashkë. Kanë durë të kryt për njënë për tjetën, kanë fitu Vllaznia, kanë durë kryt Vllaznin. Në Shkodër ka fitu të ranë, tifozët janë qutë tonë, kanë rrash plakë për shumë. Se kur që ka fut këtë konflikt mes tifozëve, këta tifozët janë nga kanë balë edhe në tjanë ne. Për i thej këj grupë, që ka janë ata, nuk më t'i tha mas halabak, asë që i fyvi këj tifozët e Shkodër, ata halabak, atë fjale të këthejnë të qojnë të tifozëve, të qojnë atje ku ka marë frëmzimë.